Demokratët vendosen t'i rikthehen normalitetit për të vijuar punën në komisione, por edhe në seancë plenare. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, tha se opozita do të faktoj vjedhjet që qeveria po u bën taksave të shqiptarëve. Demokratët kanë lënë më një anë mosbindjen civile për të rikthyer normalitetit e jetës parlamentare, të paktën deri në fund të diskutimeve të projekt buxhetit për vitin 2025. Vendimi u mor në mbledhjen e grupit tekse në komisione. Majoranca ka nisur e vetme shqyrtimin e librit të financave të sjellë nga qeveria për diskutim dhe miratim. Në raport me kuvendin do të vendosim ras pas rasti, cilido që ka shpresuar që në kuvend opozita do të lërë terren të lirë Edi Ramës që të kaloi buxhetin e oligarkëve dhe jo buxhetin e qytetarëve, e ka patur shumë gabim. Ne do të jemi aty, do të përballemi dhe do të mbrojmë interesin e qytetarëve. Bardhi nuk la pa komentuar edhe thirrjen e ambasadorit të BE-s në Tiranë, i cili pak ditë më parë ftoi opozitën t'i kthehet jetës parlamentare. Ata që deri dje në mënyrë të pashpjegueshme i bënin thirrje opozitës që të jetë brenda parlamentit, uroj shumë që të gjejnë guximin për t'i bërë thirrje Edi Ramës të lejoj opozitën e vendit që përfaqëson 730.000 qytetarë të bëjë detyrën dhe përgjegjësinë e vet në kuvend. Me uljen në komisione, demokratët do të depozitojnë edhe propozimet e tyre për projekt buxhetin e vitit 2025.